那是都太贵，反正你在店吃饭都得早呀。哦，啥什么鱼啊？22 që ndoj thosha vetes që lufto për ato që beson. Edhe do t'i thoja vetes që rruga s'do jetë e lehtë, do jetë shumë e vështirë, kështu siç është. Po në qoftë se diçka do kisha ndryshuar në rrugtimin tim në këto kohë, unë do kisha dashur që t'isha bërë nën më parë. Se do më kishte ndikuar edhe mua për më mirë më parë, edhe do më kishte ndihmuar, do më kishte përmirësuar dhe mua më parë. Dhe nëse ta koni rritën 80 vjeç, çfarë do t'i thuash? Kjo është pak e vështirë, nuk e di. Shpresojmë, kemi shumë rrugë, ndoshta do më dalin gjëra të reja për të thënë përpara. E kuptoj ende erë.